ditën e djeshme, Emiona u skualifikua nga shtëpia e Big Brother pasi përdori dhunë verbale. Vendimi u mor nga vllai i madh dhe u transmetua nëpërmjet zarfit zi. Mirëpo Emiona nuk vonoi shumë për reagimin e parë të saj pas daljes nga reality show. Ajo postoi një foto në rrjetet sociale Instagram ku falenderoi Luisin për mbështetjen. Ndërsa më pas, ajo bëri edhe një tjetër thumb për Olten dhe Kiaran, të cilat i quajti kukulla dy lekshe. Falenderoj të gjithë me zemër ju që më mbështetët gjatë rrugëtimit tim në shtëpinë Big Brother. Një falënderim i veçantë shkon për Luisin që më ndeti afër dhe më përkrau. Luisi u mundua gjatë gjithë natës të ndalonte për të mos dalë nga shtëpia, por ishte pamundur qëndrimin në atë shtëpi të rrethuar me hijena, duke përjashtuar Krisin dhe Kesin, që dhe ata i du fort. Më vjen keq që nuk ju plotësova dëshirën për të qëndruar deri në fund, por duke qenë e vërtet, nuk mund të duroj hipokrizit, falsitetin, kinemat dhe teatrin e kukullave dy lekshe. Sot ma keni mbushur shpirtin me dashuri, ju dua shumë, aman se vdiqem, është prejur ajo në rrjetet sociale.